Mirëseardhëm në konferencën për Shqip, këtë Ekipisë për Kulturë, Gjinie dhe Sport. Kjo konferencë është pak e jashtëzakonshme për faktin se jemi në prag të manifestimit Flakadoni Karadog. Pa humbur kohë, kalon fjalën drejtoreshës kulturës Katrina Sulejmani. Faleminderit shumë Agram, përshëndetje për të gjithë gazetarët prezent dhe për ata që janë jashtë ekranit të kamerave tuaja. Po mendoj që nuk dua të zgjerohem shumë të tregoj se çfarë dua të bëj, por dua të tregoj më shumë se çfarë kam bërë gjatë vitit 2014. Unë mendoj, duke mos qenë shumë modeste, ndoshta ta pranoj që drejtoria e kulturës ka qenë mjaft e suksesshme dhe ndoshta reflektimi pozitiv është vrejtur dukshëm dhe jo kjo sipas opinionit tim, por po mendoj sipas opinionit që është jashtë dhe përrenjeve me të cilët jam shumë e lumtur të punoj. Sigurisht jam edhe më i lumtur për shkak që artistët po i ofrojnë shtëpisë kulturës dhe po jam edhe shumë më shumë e gëzuar që ata tani më do t'i kenë hapësirat e tyre për ta promovuar artin e tyre. Gjatë vitit 2014, Drejtoria për Kulturën dhe Sport sigurisht gjithmonë mbështeti të kryetarit të komunës dhe në bashkëpunim me artistët dhe trenjët jashtë është përfituese fatmirësisht të disa projekteve që i kanë munguar shumë komunës së Rritis dhe jemi shumë të lumtur që së bashku shumë shpejt do të shijojmë këtë infrastrukturë kulturore dhe sportive. Atëherë është shumë e rëndësishme si pas me infrastruktura, pasi që të ushtrohet një aktivitet, duhet të kemi vend se ku ta ushtrohen. Ne ju kemi përkushtuar edhe infrastrukturës kulturore, linore dhe sportive. Sigurisht se unë nuk dua të lavdohem, të them se kam bërë shumë, pasi që e gjitha ajo çfarë e bëjmë ne, unë jam shumë koshiente që nuk është mjaftueshme me parat të cilave u ofrojnë. Po ashtu edhe nga subvencionet, ne po mundohemi të ndihmojmë me subvencione shoqërive dhe klubeve, duke qenë gjithmonë e vetëdijshme se edhe ato që i japim nuk janë mjaftueshme dhe nuk i mbulojnë të gjitha shpenzimet të cilat i nevojitin shoqërive dhe klubeve sportive. Duhet të theksoj që Komuna Vitis është përfituese e projektit Cross Border, që do të thotë bashkëpunim ndërkufitar me Komunën e Nikolës. Kemi kompaninë menaxhuese, e kemi pashtu si partner implementuese dhe elitën. U theqë se e këti projekti, ose lideri e këti projekti të është Komuna Likovës, ideja e këti projekti ka qenë që të bëjmë shkëmbimin e kulturave dhe të afrohemi me Komunën Fqinje jashtë kufive të shtetit tonë që është në këtë rast Maqedonia dhe Komuna Likovës. Që pak a shumë jemi komunat njëta, ne nga këtë projekt kemi fituar kineman 3D, aparaturat e cilës është porositur dhe shpresoj shumë që së shpejti do të vije, së pa të gjitha informanteve që i posedoj dhe në padrë të këti projekti po ashtu janë të para para përveç trajnimeve, janë të para para dhe subvencione që do të jipën për shoqëritë kulturore. Dhe kjo e zbut në atë aspektin e mbështetjes e jam mundëson komunës që të këtë më shumë suksese, pasi që e dim që kemi një mbëgjet jo të mjaftueshëm, jo ashtë sa ne dëshërojmë të ajapëm shoqërive dhe klubeve. Dhe kjo projekt besoj shumë që i ndihmon kulturës që të tregoj një performans të mirë, po ashtu edhe shoqërive kulturore artistike dhe artistëve që të hasin dhe të shijojnë më shumë suksese. Nuk të mund të rezistoj pa e përmendur, se ndoshta kemi përmend shumë qatë, por është një projekt kapital të sigurisht që merë kohë dhe i të filloj të implementohet, është edhe kjo është pjesë e kulturës që e kemi fituar nga Komisioni Evropian. Është një projekt me shumë 167.637 euro që ne ka mbështetur Komisioni Evropian dhe po mendoj që këtë rast nuk përbën lajmë kjo që po e them, por lajmë është se në takimet që kemi pas me Zotin Kristof Shtok, ne kemi kërkuar që duke par gjendje në shtëpisë kulturës, ju vetin e dëshmitar dhe e dim që është një gjendje aspak e mirë, por ndoshtë apo e të proj, por kam të drejtë të them kështu që nuk është gjendje mirë dhe kemi bërë një kërkesa që Ministria e Financave të participoj dhe lira shtëpisë kulturës duke pas parasysh problemet ku nevojitet të sanohen, problemet që kemi evidentuar, të dhëtë shumë që kemi kërkuar 1.400.000 euro dhe shpresoj shumë, kam besim
të Komisioni Evropian, që ata pjesën e tyre është diçka definitive që do të kryhet, por shpresoj shumë që dhe Ministria e Financave të participojë me pjesën e vet dhe të kemi një shtëpi të kulturës jo kozmetik, por një shtëpi të kulturës e cila është definitivisht praktikohet, do të thotë, në aspektin e implementimit të aktiviteteve kulturore. Ne dim që ekspozitat e artistëve i kemi, nuk kanë qenë, sipas meje, sipas asaj që unë kam pa në vende tjera, nuk ka qenë hapësire përshtatshme për galeri dhe ka qenë një projekt shumë i mirë nga shoqata e artistëve figurative Bursel Sulejmani, që drejtoria e kulturës t'i krijoi hapësirën në mënyrë që ata me një shumë jashtëzakonisht modeste ta bëjnë një galeri të shtetit tepër të bukur. Dhe mund të them që unë as pak nuk kam merit në këtë aspekt, përveç asaj që më ka takuar ta mbështes. Është një punë e jashtëzakonshme që e kam bërë artistët në ofeqet e kryetarit të shoqatës Mervan Mustafës. Është një punë vullnetare që këtyre vullnetarëve ju ka marrë kohë me vullnetin e tyre, që ndoshta të punojnë deri në ora 8 të mbrëmjes, dhe kjo definitivisht mu ky Elani dhe ky vullneti që po e shoh tek të rinjët është një stimul jashtëzakonshëm që mund po më shtyn mbrapa me një hasje për të madh që unë të shkoj dhe të jem gjithmonë në koordinim në kuptimin e aktiviteteve të mirëfillta, në kuptimin e mbështetjes aty ku duhet të mbështetet dhe në kuptimin e mbështetjes së grupeve dhe jo individëve. Mendoj që ka pas performancë të mirë edhe sa i përket sektorit sportit që përveç aktiviteteve të buta ne jemi përpjedisur edhe për infrastrukturë, gjithmonë duke falendëruar kryetarin e komunës pasi që këto janë realizuar nga buxheti i tij, dhe të participimin në fushën e futbollit në Skifteraj, nësa do vinë tjerë liver, riparime që është ashtë i bëhet në Begumë, pasi që e dim që si pas ato të komunës vitis, ne kemi një tërmer tradicional që bëhet me vitet të tëra dhe është dashur që të sanohet në të regulohet ose të riparohet fusha në fshatin Bekut, po ashtu edhe poligoni sportiv të shkolla e mesme. Kemi bërë po ashtu duke ditë që kemi potencial shumë në trashëgimin kulturor në komunën e Vitis. Paktën në këtë e kam thënë duke laftuar që i takoj kësaj komune në konferencën që i kemi organizuar për trashëgimin kulturore, duke i prezentuar potencialet tona në këtë aspekt me një dokumentar që i kemi përgatitur drejturit para Institutit Arkeologjik, para Ministrisë, para Qendrës Regionale për Trashëgimin Kulturore, realisht të cilës i kemi dorëzuar edhe projekte konkrete që na mbështesin në këtë aspekt, pasi që s'kemi potencial buxhetor, karshi potencialit të trashëgimisë kulturore që i kemi, të intervenojmë dhe të japim performancë të mirë kësaj infrastrukture aty ku e kemi, duke pasur shumë këtë aspekt. Por ne kemi bërë një intervenim të shkolla e parë Shqipe në Stubull, mendoj gjithmonë duke arruajtur pamjen e vjetër. Ndërsa nga Ministria për Kulturë, Një dhe Sport, ne kemi aplikuar me më shumë projekte, mirë po jemi mbështetur me Vitia Art në ekspozitën që kemi pas në Tiranë me artistët, ndërsa vitin e kaluar Ministria për Kulturë, Një dhe Sport për flakadonin e Karadakit, manifestimin shumë prestigjios që jemi shumë kënaqë që pararse tonë gjithmonë ja kanë tentuar që t'i armojnë prestigjen, da Ministria ne jemi mbështetur vitin e kaluar me 3.000 euro dhe shpresoj shumë që këtë vit do të mbështetemi më shumë, pasi që është një manifestim jo i vogël i cili meriton të trajtohet nga Ministria për kohëse, respektivisht nga Ministria e Kulturës me një buqet më të madhë dhe shpresoj shumë që këtë vit dhe besoj realisht që këtë vit do të mbështetemi më shumë. Ndërsa sa i përket aktiviteteve të buta, unë i falenderoj të gjithë ata që kanë qenë pjesë aktiviteteve të buta. Realisht Drejtoria për Kulturën dhe Sportin si pas regularitetit dhe ligjit është të thirrur që të mbështes aktivitete dhe ju të implementoj aktivitete. Ne si drejturi asnjëherë, do thotë edhe vullneti jonë, i vullneti jem dhe i kolegëve të mi brenda drejturisë, nuk ka qenë që ne vetëm të mbështesim një aktivitet dhe ta shoqojmë atë aktivitet, por ne jemi angazhuar që të jemi edhe pjesë e implementimit të këtyre aktiviteteve. Jemi kujdes po ashtu që promovimi i librave të jetë një aktivitet respektiv që duhet të trajtohet me seriozitet dhe të jetë një aktivitet i shpesht. Ne, sa i përket aktiviteteve bibliotekare, kemi bazuar 9 promovime librash.
dhe me të njëjtin pes do të vazhdojmë edhe gjatë këtij viti. Shpresoj që vitin 2015 ne realisht nuk është që më mungon vetbesimin as pak, por unë ende nuk jam e kënaqur me vetveten, na se çfarë dua të arrij. Unë pretendoj shumë që të arrijet në drejtorinë për kulturën dhe sportin, se mendoj që kjo komunë e them shpesh dhe e di që nuk bëhen bajat, të e thonë që komuna e Vitis, nëse shkundet, aty dalin shumë diamant, unë i qëndroj shumë kësaj fjale dhe po mendoj që ajo që është e mirë e kësaj komune, unë nuk do të hezitoj ta promovoj, unë do të jem në mbështetje të shoqënive, do të jem mbështetje të atyre që kanë vullnet të veprojnë për komunën e tyre. Jemi definitivisht, unë nuk jam e kënaqur që ne nuk kemi mundësi atë sa duhet që të mbështesim klubet të futbollit. Klubi Vllaznia është në ligën e parë, është trenaria jona që ka rënë në ligën e parë të Kosovës. Dhe e di që liga e parë Kosovës kërkon buxhet të majnë dhe ne po provojmë që klub të mbështetet dhe shpresojmë që klub për të mos thënë se është herë të shkojë në Superligë, por të vetë të paktën të qëndrojë në ligën e parë të Kosovës. Po ashtu e kemi edhe klubin e futbollit Vitia, që është klubi i qytetit tonë, ky klub po kryeson në listë, të thotë është e para në ligën e dytë të Kosovës. Dhe është pretendent kryesor për të hyrë në ligën e parë të vetë. Dhe shpresoj shumë që realisht kam besim që këtë vetë Vitia edhe do t'i kemi t'i klube nga komuna jonë që do të karojnë në ligën e parë. Ndërsa, sa i përket artistëve, kemi gjithmonë e themi, përsëritemi shumë shpesh, që kemi një ansambël që quhet Kemal Azizi, dhe artistët e së cilës janë të hatashëm. Unë personalisht jam të tepër e kënaqur me artistët dhe do të jem gjithmonë në mbrojtje të artistëve. Jam e kënaqur që tenori Alban Zuka, të cilin e njohim të gjithë, ka lidhë iniciativa nga ai që të formohet trupa vokale profesionale e qytetit. Performanca e pare tyre do të jetë me 21 mars, kur bëhet hapja zyrtare e manifestimit të Adani Karadakut. Po ashtu ne me mundësit tona, në kërmizat e mundësive tona, do t'i mbështesim të gjitha iniciativat e mira. Më besoj që mos gjatë më shumë sa i përket raportit tim, se sigurisht se ka më shumë të thuhet dhe të debatohet sa i përket aktiviteteve. Por ai se fundmi pa harruar t'i përmendim edhe dy rregulloret që si drejtori e kulturës që kemi aprovuar në kuvendin komunal, njërën prej tyre me shumicë absolute të votave që ka qenë në Këshilli Veprimit, përveç aprovimit të rregulloret se si duhet të funksionoj Këshilli Veprimit rinor lokal, ne po ashtu kemi propozuar, të thotë jemi të parët në Kosovë, që jemi kritikuar mjaft pozitivisht nga në të gjitha takimet dhe nga OSB-ja, nga punëtori që janë zhvilluar në Kosovë, që komuna e Vitis është e para ajo që ka marrë iniciativë, që në emën të stimulimit të rinjve që të jenë pjesë aktiviteteve, ne kemi ndarë 15% të subvencioneve tona nga kodi buqetor subvencione, që ky këshill do thotë ta di sa akse të rinjët gjithmonë hezitojnë, duke dyshuar gjithmonë që nuk do të mbështetemi, nuk është e vërtetë, i dim këto demoralizime që i kemi të theksuar në qoqërinë tonë, edhe kjo ka qenë ideja pse duhet të ndohen këto subvencione që të kanalizohen në Këshillën e Veprimit Rinor Lokal. Po ashtu është shumë e rëndësishme që edhe aprovimi rregullorës për funksionalizimin ose promovimin e vullnetarizmit në komunën e Vitis, realisht të gjithë vullnetarët duhet të dinë që kjo rregullore ose ta lexojnë këtë rregullore dhe të njoftohen me këtë rregullore, sepse ti je vullnetar. Unë e di që shumica këto të gazetarëve kanë qenë vullnetarë shumë kulqatë dhe vullnetarismi përveç tjerash vlerësohet shumë moralisht, por së pas kësaj regulore vullnetarët kanë edhe disa përparësi të tjera. Atëherë, për mos qatëm shumë, unë do të preferoja që të kalojmë në fazën e pyetjeve dhe jam shumë e hapur për hir të transparencës që të përgjigjem ashtu si që vjen pyetja. Keni shumë projekte për këtë vit para jush, cilat janë më konkretisht? Po, kemi, unë e përmenda që aktivitetet e realizuara ose të implementuara dhe aktivitetet e planifikuara për vitin 2014. Realisht shtunën,
do ta prejmë shkelitin e një projekti shumë transeshëm që është galeria e qytetit, ndoshta është një hapësir modeste, por besoj që ka mjaft vend për ekspozimin e punimeve të artistëve tonë. Në këtë rast kjo ekspozit, kjo hapje e galerisë ose përdorimi i galerisë do t'i kontribuoj ndoshta dhe kemi bërë qëllimshëm që të jetë një ekspozit mbar kombëtare që mundë vitis të promovohet sa më mirë. Ndërsa përveç galerisë që nuk është as pak merite ime, është merite gjithmonë artistëve, e kemi edhe projektin Cross Border që është ose bashkëpunim ndërkufitar që është në fazat e implementimit. Ne po e presim aktivitetet e buta, përveç kësaj ne po e presim edhe kinema 3D që mendoj që është diçka shumë e mirë sepse komuna e Vitis dhe kinemaja apo është e vetmja. Pushtimisht po e them nëse ka dikush tjetër, por nuk kam informacion, komuna e Vitis është e vetmja bashkë me kinemanë apo së në Prishtinë që do ta kenë një infrastruktur tillë për të shikuar një film. Unë mendoj që muzeun ose objektin që e kemi, unë mendoj që është herët dhe po duhet të kemi kujdesme në ato që i them, duke ndoshta duke mos fol para kohe, por e kam pa që veç është publiku lajmi, dhe ndoshta për mos të në shprej, se do të bëhet shpejt, e kam përbërë që ta të sharoj, se ai objekt i bujësis nuk është se do të realizohet tani. Unë për realizimin atë projekti kam planifikuar që gjithmonë ta kursej bugjetin e komunës në këtë aspekt, sepse jemi të kufizuar gjithmonë, të provoj të interesohem të kontaktoj ose bashkëpunoj me donatorë. Unë jam interesuar edhe në komisionin e Topian që sa mundem të aplikoj kur del thirrjet për aplikim në Beautiful Kosova. Kosova e bukur, faza e tretë, edhe kam marrë vesh që do thotë gjatë vitit 2015 Beautiful Kosova faza e dytë ka vetëm implementim të aktiviteteve, ndërsa në vitin 2016 ka thirrje për propozime. Dhe unë planifikoj që edhe sipas planit rregullativ ose urbanistik, ky objekt është i destinuar për muzeet e qytetit. Mendoj që për shkak një historie që e ka ai objekt, ne duhet që ta përvetësojmë dhe t'i japim një frymë artistike dhe të themi që ky objekt është objekt i shqiptarëve, është mendoj i të gjithëve dhe është një objekt që brenda ti meriton që të vendosin gjërat mira, gjërat cilat në prezentojnë një si kompasi, si shtetë. Mendoj që katin e dytë ky objekt të përmbaj muzeum, planifikojnë, nuk të të që është e finalizuar të jetë muzeu qytetit, ndërsa katë i parë të jetë një galeri shumë artistike qytetit, ndërsa galerin që po e promovojmë të jetë një atelier ku artistët mblidhen dhe të punojnë së bashku me për artin e tyre. Ndërsa sa i përket projekteve në aspektin aktiviteteve të buta, dje vetëm se në është konfirmuar një projekt që në është në pështetu nga Ministria për Integrim Evropian, që dhe shpizoj rasëm të falenderoj shumë zë vendës ministrin Ramadani Lazi, i cili e ka trejtuar shumë seriozisht të kërkes, ndoshta ke kërkes i ka shkuar, ndoshta i ka dy o ditë që ka është protokollu ke kërkes për të shkuar të ministria, dhe me njerë kemi marrë një përgjigje pozitive. Kjo reflekton në seriozitet që po e bën dhe vendës ministri, ndërsa kemi aplikuar me projekte edhe në qendrën regjionale për trashëgimi kulturore. Sigurisht me tri ose katër projekte, nuk jam e saktë, pasi që trashëgimia kulturore ka një qendër regjionale që është në Gjilan, ndërsa unë jam interesuar të jetë në Viti. Kemi aplikuar me projekte në kuptimin e aktiviteteve të buta edhe në Ministrinë e Kulturës, si që para përmenda më herët. Dhe shpresoj shumë që do të marrim një përgjigje pozitive të këto që ende nuk kemi përgjigje. Jemi në prag të manifestimit kulturor sportiv Plagadani i Karadakut. Deri ku kanë ardhur përgatitjet dhe cila do të jetë agjenda për këtë vit, a do të ketë ndryshime nga vitet e kaluara? Po, Blerina, është një manifestim për të cilin i falenderoj të gjithë ata që janë bërë pjesë me punë vullnetare që të bëjnë një organizim së bashku, një organizim sa më të mirë. Agenda nuk mund të them që është e njëjtë si vitet e kaluara. Agenda ka ndryshuar kuptimin e kemi shtu dozën e kreativitetit në aktivitete kulturore, duke shtuar aktivitete si që është ekspozita mbar kombëtare që do të këmbulloj profesor akademik, dekan, prodekan të fakultetit të arteve dhe artist shquar që e ka ndryshuar vetën me artin e tyre.
ne atë pjesën kryesore që unë mendoj që është pjesë politikës time se si dua ato ofertë drejturinë time, unë kam menduar që plakatonit Karatakut, që faleminderit shumë të gjithë atyre që deri tani kanë kontribuar dhe kanë dhënë kaq shumë imazh këtij festivali, këtij manifestimi që njihet, definitivisht njihet në aspektin mbarkëmtar. Dhe mendoj që ai ka ardhur koha, ndoshta ai ka ardhur koha që të pasojë disa ndryshime, jo pse është kaq shumë keq me anë ose diçka, por vetëm se është koha të ndryshohet pak a shumë. Hapja e manifestimit është hapje plotësisht tjetër. Ne përkundër vitit të kaluar, që vitin e kaluar kam qenë më shumë duke shikuar gjërat se si po rrjedhin dhe i kam parë se çka ka nevojë të ndryshohet. Mendoj që hapja e manifestimit është ajo pjesa më e rëndësishme. Se atë ditë do të thotë fillon aktiviteti, dita e parë aktiviteti 6 ditor. Dhe hapjen e manifestimit ne i kemi në ora 18, vitin e kaluar ka qenë ditën, do mendoj që Flakadoni është dashur të dhezet pranë komandantit, pranë dëshmorit Njazi Azimi, pasi që është edhe një simbol i cili e karakterizon të gjithë manifestimin, do mendoj që mësë shumë të nuk kam dashur të kursejem në skenografi, se nuk kam qenë e knaqur me vetën, që vitin e kaluar nuk kam bërë më shumë në skenografi, sepse skenografia profesionalisht, ka ata që din të vlerësojnë profesionalisht, është pjesa më rëndësishme e një manifestimi apo një ngjarje. Kështu, skenografia të jetë profesionale, mënyra e dhezjes flakadonit të jetë profesionale, dhe ka qenë ndoshta një ide për bashkët që atë ditë, kur bëhet dhezja e flakadonit, shtatorja e komandantit Njazi Azimit mos jetë, do thotë tjetë absolutisht ndryquar, që të shjetë ndoshta prej fillimit qytetit. Jemi munduar të japim frymë këtij manifestimi duke treguar që prej fillimit të qytetit që po ndodh një ngjarje e madhe, duke vendosur baner horizontal. Përveç kësaj, mendoj që ose besoj realisht vetëm që koha tjetë e mirë pasi që tre ditë e fundit festivalit i kemi në hapësirë të jashtë. Me qenë se Blerina ma mori pyetjen. Me gjithat, one kisha dashur të ndalim pak në përkrajen e juaj që i keni bërë e shoqërive të ndryshme. Sa është shuma që keni bërë dhe planifikoni të bërë? Dhe sa është bugjeti aktual i drejtorisë së tij? Po, mendoj që këtë vit e kam shumë mirë në kuptimin e bugjetit dhe mbështetjes, pasi që vitin e kaluar bugjeti në subvencione i drejtorisë për kulturën dhe sport ka qenë absolutisht një vogjat shtepër i vogël që ka qenë vështirë të tregojmë dhe të mazë të mirë, ka qenë 28.000 euro. Ndërsa, bugjeti në subvencionit drejturisë për kulturë një dhe sport në vitin 2015 është rri dhe është 38.000 euro, që në kuptan që falimderit shumë edhe kuvendit komunat vitis, po edhe propozuesit, këra sekretarit komunës, që i ka dhënë përparësi kulturës, rinisë dhe sportit, sepse kjo domen, mendoj që është domen i cili brenda vetës ka dhe jashtë saj dalin ata ambasadorët e këti vendi. Atëherë, bugjeti e shpizuar në kulturë, ka qenë një bugjet, jo i mjaftushëm gjithmonë për qështërit kulturore, 13.200 euro subvencione për kulturë. Ndërsa, në sektorin e rinisë dhe sportit, duke përfshirë edhe kodin subvencione nga fondi kryetarit, kemi edhe në KFO Vllaznin, KFO Vitin, klubin e shingarisit në Ramën, klubin e shahët Vitia. Kemi kontribuar edhe në turnirin tradicional të Koliko, turnirin tradicional 28 shtatori, turnirin në fshatin e Guzje për Menda, këshilën e veprimit të rinor lokal, klubin e volejbolit Vllaznia, që është rëndësishme ta përmend që këj klub e dim gjithë është ka garuar në Superligë, klubin e volejbolit të femra dhe Vllaznia nga Pozheroni, dhe gjatë takimeve me vajzat kam insistuar që klub të kthehet garave ose fillimisht realisht të kthehet shërbimeve të shkungara dhe kemi rënë dakord që subvencionohen si klub
dhe të dëgjojnë performancë pasi që pritet që objekti i shkollës mesme profesionale që është edhe një palicë brenda këtij objekti, në momentin që ai objekt është gati, ky klub të ushtrimet do të mbajë aty në mungesë palicës. Mendoj që kesh e qartë në atë se sa i kemi ndihmu klubët, mendoj që si vjet këto vjet fatmirësisht që kemi mundësi të ndihmojmë më shumë në përqendrim. Dhe më thonë gjitha subvencionime që janë dhënë në vlerë 13.000 euro, po? Jo, në kulturë 13.000 euro që ne... Nuk në atë? Po, qasaj? Sportin 20.544 euro. A gjithmonë duke i përfshirë aktivitetet, nëse ki fjallë për vetëm për subvencione, këto nuk i kam... Tani për momentin nuk i kam fletën që mund të tregoj sa për subvencione në sport, por këto i kam përfshira dhe aktivitetet sportive me këto bugjet. Ndërsa, sa i përket subvencionin të sportit, është i lehtë që të bjaja përgjigjen, me njëherë pas konferences, dhe ju mund të shkuva në jazë kërëve një lejë. Përgjigjë të tjera? Kërëve, kam një përgjigjë shumë shkurt për druga rusë tona të cilë kanë në olimpike, të cilat normalisht se kërëveria për kërëse duhet gjemë një tjera të mështetët, është për rrotë të të duhi rrotë. Drejtëm e shë së këtë janë gjenë një fondë që të mështetë një ato në përgatitit në pismarin e para të përgatitit dhe si e lërësa një këtë sukses pasi është një sukses të mështë. Se ka shumë pak garu që kanë nërë olimpike në nivellë dhe. Absolutisht, me vetë faktin që vetë Kosova nuk ka shumë garuës ose sportistë me nërë olimpike, por ka ndoshta jo shumë kuantitet, por ka shumë kualitet. Në ata që i kemi kanë shumë kualitet. Ne me uratën dhe lumëturien, së të të që prenuarmi, Komuna Vitis ka qenë pjesë në shkrimit memorandumit, që këtë dy shenjtare, respektivisht nga fondi drejtëri për kulturin dhe sport, çdo muaj të mbështetin me 137 euro, që do të thotë do të shkojnë direkt në llogarinë e Komitetit Olimpik. Se i përket klubit të qëshitarisë jetë në Roma, i ka qenë një klub që për vitet të tëre ka të reguar një performantë shumë të mirë. Unë shpresoj shumë të qëtë këtë klub që të vazhdoj të tregoj performantë të mirë, respektivisht kryetari klubit, sepse në si komuni kemi mbështetur në subvencionet dhe sigurisht tani është koha më e duhur që, ose më e nevojshme që këtë klub të mbështetet, pasi që dy vajzat, Orata dhe Lumturia, do të shkojnë në lojrat evropiane Baku, 2015, dhe kjo do t'jetë një parakualifikim për to që të vazhdojnë garat në Olimpiadën Rio 2016. Ne jemi në dispozicionat të tërtisht për shkak ose në emën të rëndësis që ka këtë rast, jemi në të gatë shumë që ti ndihmojnë financiarisht në emën të suksesit. Sa është që interesimi i shëshërive kulturore artistike që të marim pjesë në plakadar në Karakakot? Një pyetje falënderit shumë Lirina për orientim, se realisht është një pjesë që është dashta për mend vetë. Është një interesim si gjithmonë si që ka qenë orientimi në për festivalin, sepse kjo festival përbën definitivisht interesim për klubet ose përmenoj për shoqatat kulturore dhe artistike. Këtë vit do ta kemi nëse s'pas tërqatën doa të përmend cilat shoqëri kemi ansamblin Kemal Azizi, Jonas Ramadani nga Smira, kemi ansamblin Nakem nga Turqia, Emin Doraku nga Shkupi, Shot Galica nga Trenosi, Vaqe Zela nga Lushnja, Bresheva Johan nga Bresheva, Bajram Shabani nga Kumanova, kemi Shkëndijen nga Kroacija, kemi Kohë në Maritësi, kemi Karshjakën në Shkupit dhe kemi Bajram Turën e Prishtinës. Dhe nëse e harova, i be Palikush në Shkupit, i cila është një ansambl, sikur edhe këto tjera që i para përmenda, me kvalitet shumë të lartë. Vjenë ndër femrat e rola që odheshni një klub futbolli, se e përbalani? Mendoj që shumë e letë të veqet me drejtëri për kulturimi dhe sport se sa me klubin e futbolit. Realisht është një punë vullnetare që unë e bëjt. Unë në klub jam për ata trinë cilët kanë atë shumë vullnet që ti qyteti ti ajopin një prestigj me garat e talentin e tyre. Dhe unë kam vullnet, ende kam vullnet që ti jem në klub
dhe mendoj që nuk do t'ja fali vetës nëse klubi futbolit vitja këtë vit nuk do t'hy zyrtarisht në ligën e parë. Faleminderit shumë për juve që keni ardhur në këtë konferencë. Faleminderit shumë atyre që janë jashtë ekraneve si janë këtu për mbështetje dhe motivim të vazhdueshëm, sepse ajo pjesa që më japin qytetarët e komunës vitit definitivisht është stimuli kryesor që më jep shtytje që të punoj pa u lodhë shumë dhe ta të i kalojnë dhe është ashtë më shpesh e dhoran në zyrtar në mënë që këtë qytet të ketë dhe të ketë qëfar të tregojnë që ka gjërat bukra cilat meritojnë të promovohen. Shfryzoj rastin po ashtu që të gjithë tiftojnë të jenë pjesë e flakadonit të Karadokot, është një manifestim që ndoshta një pjesë marje të parët ne, qytetarët e vitis, duhet i kontribuojmë, pasi që na vinë mësafer nga gjitha trojës shqiptarë. Faleminderit.